I ftuar në studio, si njoftova, është kolegu Sokol Balla, drejtues dhe autor i Real Story këtu në Vizion Plus. Kënaqësi që jemi në Kapital. Kënaqësi për ftesën sa. Atëherë pyetja që bëra dhe që ishte në fakt pyetja që erdhi si gosht gjithë të javë në politikë në Tiranë ishte çfarë është kjo që ndodhi midis dy institucioneve më të larta të shtetit, presidencës dhe kryeministrit, një krisje apo një thyrje? Është besoj një vazhdim i një operete apo teledrame që vazhdon, që ka filluar, besoj që nga viti 1999-2000, atëre kur Edi Rama la qeverinë kabinetin me edha për të kandiduar për herë të parë Bashkinë e Tiranës. La po e shtyu meta dilte nga i kabinet, kjo është një çështje që ha debat, po sigurisht le të themi dy figurat e reja të majtës i rinin ngushtë njëra tjetrës në të njëjtin vend. Janë dy figura që kanë kërkuar gjithmonë hapësira. Megjithëse në atë kohë të dy përbetoheshin që nuk mund të bënin pa njëri tjetrin në fillim. Patjetër, dhe mos harrojmë që edhe Meta i dha një mbështetje shumë të fortë atëherë si kryeministër Edi Ramës, edhe kur ai filloi punën si kryetar bashkie. Por po ta ndjekësh gjithë rrjedhën e këtyre 18-19 viteve, janë dy figura që kanë kërkuar të temi duke qenë një valencë njëjtë magnetike, o të dy plus plus, o të dy minus minus, sa herë kanë tentuar të rinë afër e shtyn në mënyrë pothuajse instinktive të njëri tjetrin. Janë dy figura që që prej atij viti që konkurrojnë për vendin e parë, konkurrojnë për vendin e parë te e majta, konkurrojnë për vendin e parë në qeveri, konkurrojnë për vendin e parë në vend. Pra kanë qenë dy figura që nuk e kanë, le të themi, nuk e kanë pranuar asnjëra njëra tjetrën, thjesht her pas here janë detyruar të bashkëpunojnë. Problemi është që në këto momente kur ata u përplasën, nuk janë më thjesht dy politikanë, apo nuk janë thjesht dy zyrtar të Partisë Socialiste, apo dy funksionar të kabinetit ekzekutiv, apo thjesht dy përfaqësues legislativit. Njëri është drejtuesi i ekzekutivit, pra zoti Rama, tjetri është presidenti i Republikës. Dhe për mua ishte e pritshme, ishte çështje kohë se kur do të ndodhte përplasja e tyre e radhës. Dhe për shkak të institucioneve që ato përfaqësojnë, përplasja e tyre e radhës erdhi mbi kushtetutën. Dhe në këtë moment kjo është një krisje shumë e rrezikshme, e cila nuk mund zgjidhet as me klima KPD-je dhe as me marrëveshje Korfuzi, apo as me darga ngjalash, apo me dargat e pazarit. Kur thua është e rrezikshme, pse është e rrezikshme? Është e rrezikshme sepse gjatë se mund të krijojë precedent. Po ka precedentet i ka. Përplasja Rama Meta ka pas precedent shumë fort. Flas për precedent në kuptimin e funksionimit të shtetit. Patjetër, dhe këtu është problemi që kjo përplasje kur secili ka përgjegjësi maksimale, njëri si presidenti, tjetri si kryeministër, kur përplasen për këta të dy presidentët dhe kryeministri, përplasen për kushtetutën. Por ama janë të ndikuar nga të gjithë precedentet e tyre të mëparshëm që s'kan qenë të gjithë të butë. Dhe në ambientet e politikës gjithsesi vërtitet pyetja dhe mbetet. Përse e ka bërë Ilir Meta këtë? Është një paralajmërim që ai po do të rikthehet në politikë në vetë parë, në politikën, në fushën e politikës, në ngastrat e partive? Shiko, Ilir Meta ka një farë ambiguiteti ndryshe nga Edi Rama. Edi Rama është deri diku i qartë, ka qenë deri diku i qartë në karrierën e tij, është futur në politikë për të arritur këtu ku ka arritur sot. Ndërkohë që Edi Rama, këtu ku ka arritur Edi Rama sot, Ilir Meta ka qenë para një pothuajse një dekade. Pra ka një farë ambiguiteti tek Ilir Meta. Ilir Meta e ka dashur postën e presidentit, off the record që për vitin 2009 spaku, pastaj padyshim edhe në vitin 2017 ai nuk u bë presidenti i Republikës jashtë vullnetit personal, pra nuk është se ai u bë, e vetme gjë që ndodhi që atij nuk i pëlqeu, ishte se ai mori vetëm votat e mazhorancës së majt. Ai do kishte preferuar të merrte edhe votat e opozitës për dalë një president konsensual. Pra i vetmi dështim në dëshirën e Ilir Metës ishte që në 2017 nuk u zgjodhi si president konsensual. Por në këtë postë që është sot, ai është totalisht me vullnetin e tij. Unë nuk e di pse e ka bërë Ilir Meta, po unë ja vë fajin sjelljeve personale, raporteve personale me Edi Ramën. Për hir të kuriozitetit të publikut. Edi Rama e zgjodhi president, po kam përshtypjen dështilonte të kuptonte Ilir Metës se këtu mbaroi detyrimi i tij ndaj tij. Ndërkohë që Ilir Meta është një person që kërkon të mbajë raportet e kontakte, kërkon të jetë në lojë. Dhe për shkak të stofit të politikanit që ai ka, atë nuk mund ta lësh jashtë loje, qoftë edhe duke në thojza e burgosur te kafazi i artë i presidencës. Edhe pse të gjithë janë duke u lodhur për të gjetur
për të goditur në kokë cila është arsyeja pse e ka bërë. Megjithatë le të cekim së bashku ato që janë hamendjet më të përfolura të këtyre ditëve. Ilir Meta, pra presidenti, në letrën që është përgjigj kryeministrit, ka përmendur cilësinë e tij si kryetar i Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Pse ka bërë këtë? A lë kjo ndonjë gjë për të kuptuar se figura e zotit Leshi ka ndonjë cent në kuptimin e sigurisë kombëtare? Çfarë është kjo siguria kombëtare? Pse është përmendur? Informacionet janë kontradiktore. Të paktën disa hint që kam patur unë lidhur me takimin që e ka patur me Edi Ramën, më shumë ka peshuar sërish, siç u thash, themi sjellja personale. Pra, raporti direkt që ka presidenti i Republikës me ministrin e Brendshëm në bazë kushtetutës është Këshilli i Sigurisë Kombëtare. Pra nuk ka një raport tjetër zyrtar që t'i lidhë ata të dy të punojnë direkt me njëri tjetrin. Sigurisht. Pra Edi Rama në cilësinë e kryetarit të Këshillit të Sigurisë Kombëtare, thret dhe ministri i Brendshëm është i detyruar të paraqitet në mbledhje. Presidenti e thret. Presidenti e thret. Po ama kur është ministri? Ai ishte ministri. Patjetër. Dhe kjo mund të ketë qenë një lloj epiteti që Ilir Meta ka dashur të hedhë në publik dhe thotë që raportet e tija me Sandër Leshin, nesër si ministri i Brendshëm, janë të kompromituara për shkak të disa temi shkëndijave që ata kanë pasur gjatë javës kur Ilir Meta po mendoje dhe po reflektonte për emrin e tij. Ai, të paktën sipas informacioneve që unë kam, ka kërkuar ta takojë. Zoti Leshi ja ka refuzuar këtë takim të kërkuar në rrugë jo zyrtare. Më pasi është përgjigjur atij vetëm kur ka ardhur një letër nga presidenca, kërkesa i është bërë atij zyrtare, i është paraqitur zotit Meta në gjysmërorën e fundit të lënë në hapësirë për ta takuar atë, si më thënë takimi ishte lënë midis orës 5 dhe orës 6. Dhe zoti Leshi është paraqitur diku pak minuta para orës 6. Duhet të jetë tronditse për publikun kur dëgjon që edhe burrat e shtetit këtë informacionet që kam unë, lëvizin dhe veprojnë në sajt të disa. Po kryetari kur ti ka një problem, sa unë jam dakord me atë që thua ti. Po erdhe me vonesë, nuk më erdhe, më dole, s'më dole. Po këto janë të rëndësishme. Janë të rëndësishme. Sigurisht ata janë njerëz, nuk janë perëndi, janë të rëndësishme. Edi Rama dhe mazhoranca e majt e kanë ditur kush ka qenë Ilir Meta para se ta votonin për president. Nëse kanë menduar që do votojnë Ilir Metën president, dhe Ilir Meta do ri aty dhe do ri urt, dhe nuk do bëj asgjë, e kanë gabim. Ato e kanë ditur që Ilir Meta deri diku, për mënyrën se si operon politik, do tentonte të balanconte edhe politikisht situatën në vend. Dhe unë nuk besoj që ai duhet vinte surprizë për Edi Ramën dhe të tjerët. Dhe nëse ti e provokon Ilir Metën, Ilir Meta ka treguar në shkruan që nëse provokohet, ai përgjigjet provokimit, pothuajse me të njëjtin temp ose edhe pak më fort. Por nga ana tjetër ka edhe një hamendje tjetër, unë kam patur informacione, po janë vështirësisht të verifikueshme. Hamendja për statusin e generalit. Ja, kjo për statusin e generalit ishte një hamendje, unë e kam shkruar edhe publikisht në një shkrim timin, që kjo dukeshte hamendja më normale, teknike po normale, që zoti Leshi ishte general. Kjo mund të quhet e shtëruar? Është shtëruar për një arsye, ju a them pse. Zoti Leshi ka fituar procesin gjyqësor për shkarkim të padrejtë. Që ka qenë i shkarkuar si general. Si general. E ka fituar procesin gjyqësor në gjykatë. Që do të thotë që e ka gradën. Ju a them pse nuk e ka. Pasi zoti Nishani, mos gaboj unë, refuzoi, ose në sakt nuk ktheu kurrë përgjigje, nuk e riktheu kurrë. Pra, pavarësisht se ti fiton gjyqin, presidenti duhet bëjë një dekret ku të rikthen, apo një dekret apo një vendim, nuk e di, se s'mund ta them teknikisht si është. Kjo lloj vendimmarrje nga presidenti i Republikës, zoti Nishani, nuk është bërë. Pra zoti Leshi ka fituar gjyqin, pra de facto ka fituar gjyqin, por de jure është ende në pritje të një letre të tillë për ta rikthyer atë në general aktiv. Kjo gjë nga burimet që unë kam nuk ka ndodhur. Pra edhe teknikisht ky argument nuk qëndron. Sigurisht ka dhe disa informacione që qarkullojnë, unë i kam marrë në rrugë jo zyrtare, po askush nuk është gati të konfirmojë ato. Edhe off the record, që sipas tyre zoti Leshi mund të ketë patur kontakte për shkak detyrës edhe me individ apo zyrtar apo ushtarak që ndoshta nuk vinë nga vende mike. Tani, prap kjo është një gjë shumë në ajër dhe nëse presidenti i Republikës ka një informacion të tillë, duhet ta ndaj. Nëse nuk e ndan me publikun, s'paku duhet ta ndaj me dyert mbyllura me deputetët e kuvendit, në mënyrë që pak a shumë gjithë jemi të qartë që përse ai e ka marrë një vendim të tillë. Ose do duhet ta kishte ndarë në takimin
konfidencial me kryeministin. Me kryeministin, me sa më rezulton mua, kjo gjë nuk ka ndodhur. Pra kryeministit nuk i është thënë asnjë gjë e tillë, kryeministit nuk i është përmendur as teknikaliteti i generalit. Besoj që gjithçka ka mbetur në këtë klimën që u thash, në klimën jo të mirë njerëzore të komunikimit midis faktorëve politik dhe institucional në vend. Dhe saga është zhvilluar. Ditën e premte, kryeministri ka ripërsëritur dekretin, duke e shoqëruar dhe me një relacion. A është kjo shenjë që ka një ujdi që po shkojë drejt zgjidhjes apo vijon lufta e nervave? Shiko, unë gjatë intervistës në emisionin tim e pash kryeministrin të qetë në këtë drejtim. Unë e pyeta nga një, me që ishin 7 ditë, nga 1 deri në 7, sa mundsi ka që Ilir Meta ta dekretojë atë dhe im tha 7. Intervista e ditës së njëjtë, po. Ditës së njëjtë. Dhe të nesërmen ai çoi relacionin siç e kishte premtuar dhe ndërkohë pati edhe një reagim jo të butë Ilir Metës si president, kur latë kuptohet që të gjithë amatorët e kushtetutës ta lexojnë mirë etj. Unë them që në lojë është posti ose jo posti i KLSH-s, po emri Vitore Tushës. Tani arsyet pse presidenti Meta e do patjetër Vitore Tushën kryetare të KLSH-s është një çështje që ha debat dhe diskutim nga ato dashamirëset, që kjo është një kandidaturë shumë e mirë, është zonjë grua, ka kaluar vettingun, ish antar i gjykatës, se është ish antar i gjykatës, është thjesht detyrë pasi mandati i saj me thënë vërtetë mandati ka mbaruar. Po gjitha kjo do të thotë që është një Por ka edhe të tjerë që thonë që kjo mund të jetë një nëse parlamenti e vendos zonjën Tusha në këtë ja miraton presidentit, sigurisht kjo mund të sjellë një bllokim tjetër të përkohshëm të reformës në drejtësi. Do të përkthejë që kemi të bëjmë me një negociat me fjalë të thjeshta me një pazar. Kjo ose sha. Sha mund të jetë një dy lëvizje detyruara drejt remis. Që mbreti han mbretreshën, por lëviz në një pozicion ku del remi nga oficeri Leshi. Mund të jetë çështje shau, po besoj që qoftë presidenti, më shumë sa kryeministri, presidenti Meta është temi më i detyruar të dali së paku remi nga kjo lojë. Sepse nëse ai do të firmosi dekretin tani, këtë të riun, si ta quajmë, rishtarin, dekretin rishtar për Leshin, dhe nëse zonja Tusha do të rrëzohej si kandidatur, atëherë gjithë ai kapital politik me që jemi në emisionin tuaj, ai grumbulloi në një krah të saktuar spektrit politik kryesisht opozitar, të cilët pan tek ky veprim i Ilir Metës një akt force dhe balance, një zhbalancim politik që është në Shqipëri sot, me një mazhorancë ende shumë të fortë, një opozitë ende dobët. Këtë kapital politik ai do ta humbiste. Kështu që unë mendoj që kështu si ka shkuar puna, kjo ndeshje ose do shkojë remi me rezultat pozitiv, ose do të kemi një fitore si të Pirros me shumë viktima në fushë betejë. A mund të ishte vendimtar presionin ndërkombëtar në këtë rast, posaçërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Bashkimi Evropian, po dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përmes përfaqësuesve të tyre sigurisht lokal, nuk kanë nditur të heshtur, përkundrazi, e kanë bërë të qartë që atë ministrin e brendshme e duan funksionale, që përkthehet aty duan ministër. Sa ne ishim bashkë në edicionin qendror të lajmeve në Vizion Plus, më duket të mërkurë. Përpara intervistës të enjten, përpara intervistës nëse të kujtohet, kemi diskutuar njëjtën gjë. Ishte një ngjarje e rënda atë natë, një nga kokat e krimit organizuar u ekzekutua në rrugën Tiranë-Durrës, në rrugën dytësore. Dhe unë tash një gjë që është një gjë logjike dhe normale që e themi të gjithë ne sot. Ne sot në këtë situatë, në kulm të kësaj përplasjeje me botën e krimin, ti nuk mund ta lësh vendin pa një ministër të brendshëm. Të nesërmen të plot fuqishëm. Të plot fuqishëm. Ai në zyrë është, po nuk është ai, nuk është në zyrë, ka të njëjtat kompetenca praktike, jo ligjore. Nuk ka Sander, sepse nëse ai për shembull komunikon, po flas me drejtorin e policisë. Drejtori i policisë sigurisht atë e shikon me një sy tjetër. Dhe ai çfarë do t'i thotë? Ai do marrë Edi Ramën në telefon dhe i thotë shikoj se s'po përgjigjet drejtori i policisë për këtë çështje. Pra, ministri i brendshëm duhet të ketë fuqi politike sot. Zoti Xhafa ishte i plot fuqishëm politikisht. Sajmi Tahiri ishte i plot fuqishëm politikisht. Pra nuk mund të lësh aty një person që të gjithë e shikojnë si këshilltarin e kryeministit, jo si ministrin e brendshëm. Ai duhet marrë fuqi të plota politike. Ai duhet të ketë mundësi të ulet me kompetencat barabarta si antar i Këshillit të Sigurisë Kombëtare dhe duhet të ketë zë dhe zëri i tij të bëjë jehon kur ai flet me autoritetet lisbatuese. Dhe në fakt kjo shpjegon më së miri faktin që kryeministri e ripërsëriti dekretin. Vetëm desha të thoya diçka tjetër. Presioni
ka pasur një presion dukshëm ai që ndodhi të njëjtën nga ambasada e Shtetit Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Ka pasur edhe një presion të padukshëm për sa i përket dekretit kreut shërbimeve sekrete. Shumë kush mendon që ajo ka ndodhur presion si pjesë e pazarit që ka zgjat një vit, Jo, një sekond, jo, po flas për gjë tjetër. Çështja Leshi, pra mos dekretimi i Leshit, ka ngritur alarmin tek ndërkombëtarët. Pasi nëse ne nuk kemi një shef shërbimesh, nëse ne nuk kemi një ministër të brendshëm, nëse ne kemi një prokuror të përkohshëm, nëse ne kemi një vonesë në ngritjen e SPAK-ut dhe Byros Kombëtare të Hetimit, atëherë le të themi në këtë vend ka një vakum të madh. Ka një vakum shumë të madh. Dhe çështja Leshi paradoksalisht ka ndikuar si katalizator për një presion shumë të ndërkombëtarëve ndaj presidentit për të dekretuar Elidon Bendon. Dhe kjo ka ndodhur, nuk është pjesë asnjë pazari midis Ramës dhe Metës. Thjesht çështja Leshi ka katalizuar ndërkombëtarët, cilët bën presion pozitiv, kuptohet, mbi institucionin e presidentit për dekretin e zotit Bendo dhe reaguan ditën e njëjtë për çështjen e Leshit. Tani kjo sjellje politike e Ilir Metës e ashpër dhe e fortë në limitet e krizës kushtetuese, sigurisht duhet të do kulmojë me dekretimin e ministrit brendshëm, unë shpresoj. Por askush mos shpresoj nga e majta dhe nga mazhoranca se Ilir Meta do të dalë i humbur, të dalë i humbur nga kjo betejë politike që ai hapi vetë. Minimalisht nesër duhet dalë i barazim dhe unë them që pavarësisht animoziteteve edhe politike ndaj zonjës Tusha, gjykatësia e apelit që dikur la fatosnano në burg, edhe kontradiktat apo përplasit për nenin 20 ligjit për kontrollin e lartë shtetit që detyron deri diku që kryetari i kontrollit lartë shtetit ketë background financiar. Unë mendoj që edhe për shkak të ndoshta një dileme që kjo mund ta vonoj disi edhe një muaj tjetër apo 2 muaj tjetër këtë dënë zgjedhjen këtë këshillin e emërimeve në drejtësi për një institucioni më i rëndësishëm i strukturës së re të sistemit gjyqësor, unë mendoj që askush nuk humbet me zgjedhjen e zonjës Tusha, kryetarit KLSH-s. Është një lëshim fare normal, kandidatura është shumë e mirë dhe për hir të themi rregullimit të gjithë këtyre gjërave të tjera, mazhoranca duhet ta votojë zonjën Tusha javën tjetër së bashku ose njëkohësisht me dekretimin nga ana e presidentit të Sandër Leshit si ministri i brendshëm. Ndërkohë, Sokol bën përshtypje fakti që opozita ka nditur më njan kësaj krisje, po e quajmë, midis institucioneve më të larta të shtetit. Madje kanë qytur gjasme konflikt, duke po perifrazoj këtu një shprehje të Enkelet Dalibejt. Deklaratë zyrtare nga podiumi i Partisë Demokratike. Si shpjegohet? Që deklaratat zyrtare nga podiumi i Partisë Demokratike i bën vetëm Lulzim Basha. Dhe ne e dim që këto lojra janë... Deklarata janë në shkrim, janë të depozituara në faqen zyrtare në website. Janë depozituara, po mos harrojmë që edhe Enkelet Dalibej mund të folë edhe... Pra nuk është se doli nga diku dhe i vun mikrofonin mediat. Zoti Basha me një shpurt drejtuesit Partisë Demokratike, gjithë javën nuk ka qenë në Tiranë. Ka bredhur sa nga Helsinki në Bruxelles në Asamblenë e Partive Popullore Europiane. Zoti Basha mbriti vetëm dje në Tiranë, vetëm të enjte në Tiranë dhe të premten në Paradite ka pirë një kafe me Monika Kurremadin, me bashkëdrejtuesen e opozitës në hoteli Rogner, pikërisht në momentin që Ilir Meta jepte deklaratën e famshme ku e cilësonte Edi Ramën amator në leximin e kushtetutës. Pra, është për të parë se çfarë do të lëvizi, si do lëvizi opozita, po unë mendoj që opozita nuk ka pse futet në një debat dhe investohet në një debat nga i cili merr përqindje interesi falas. Për çfarë do përzihet opozita? Sepse nëse opozita do përzihej në këtë çështje dhe do mbante anën e presidentit apo siç do ishte logjika, kjo do të kompromentonte rolin e presidentit të Republikës në pozicionin që ai mbajti. Nga ana tjetër, nëse presidenti i Republikës humbiste apo do të humbasin nga kjo betejë, pra do dalë si shkelës i kushtetutës, automatikisht opozita do të identifikojë edhe ajo si mbështetëse e shkeljes kushtetutës. Kështu që opozita besoj ka ngellur në rolin e spektatorit, ka vënë le të themi eksponent jo kryesor të flasin, pra nuk kanë folur asnjë nga nënkryetaret apo kryetari i grupit, nënkryetari i parlamentit zoti Paloka, as zoti Basha nuk ka folur, as zonja Kurremadi nuk kanë folur, pra opozita ka mbetur opozita pritse dhe besoj që në këtë rast dhe asajt i intereson të mos përzihet, sepse nëse do kishim dhe opozitën që do marrë një qendrim të dyshim kushtetues, atëherë në këtë vend pastaj flasim realisht jo më për një krisje, por për një përballje, për një ndarje palësh
Nga njëra palë mazhoranca, nga ana tjetër opozita dhe presidenti, dhe viktima në mes do ishte kushtetuta. Dhe në fakt opozita duket që është e përqendruar tek bombat e saj, tek skandalet, tek zbulimet që ajo po bën ose që konsideron se janë zbulime dhe cilat i quhen si skandale të qeverisë. Sa efikase mendon se është kjo strategji e opozitës? Kujtoj që gjatë verës opozita kishte paralajmëruar për përmbysje, për abolicion, për lëvizje radikale të themi të shesheve të rrugëve. Sa efikase ka qenë sipas teje kjo taktik në fakt e momentit e opozitës? Që nxjerrësh njerëzit në rrugë duhet kulmojnë disa faktorë që janë faktorët ekonomik që nuk e ndihmojnë opozitën në analizën e saj. Janë faktorët social që deri diku e mbështesin, ajo mbështetet fortimisht tek një edhe të sondazhet e Gallupit që thonë që mbi 70% e shqiptarëve duan të largohen nga Shqipëria. Nuk e di sa shifra është e vërtetë, 70, por realisht ka shumë veta sot në Shqipëri që mendojnë që duan të ikin nga shtresat e larta dhe deri tek njerëzit e thjeshtë. Por për sa i përket këtyre përgjimeve, me thënë vërtetën, nuk është se ato nuk kanë konsumuar mijëra orë debatesh publike, politike, mediatike nëpër studiot tona, në parlament apo edhe në rrugë. Që nga rasti Tahiri edhe këtej, ato kanë qenë pjesë e diskursit publik prej më shumë se një viti. Pra i kanë dhënë një kapital opozitës? Jo, le të themi, nuk di nëse temi kanë dhënë kapital apo jo opozitës, por sigurisht që kanë tërhequr vëmendjen e opinionit publik, kanë bërë pjesë e debatit. Se sa do t'i japin kapital opozitës, do ta shikojmë në zgjedhjet e ardhshme. Është ndërë, gjithsesi. Ta shikojmë, por sigurisht që ato kanë zënë pjesë. Por ajo që shikoj unë është, dhe ku janë pasur debat edhe në studio, po edhe jashtë studios, edhe me eksponent të opozitës që shpesh herë opozita ka humbur momentumin edhe të këtyre temi skandaleve apo përgjimeve. Pse? Për shembull në rastin e Samir Tahirit, fakti që ai u vu në hetim, qoftë në Itali, qoftë në Shqipëri, ishte një sukses jo i vogël për opozitën e cila akuzonte atë kur ishte ministri i Brendshëm se kishte lidhje me klanin e abileve apo se kishte stimuluar kanabizimin e vendit. Por çfarë ndodhi? U teprua kaq shumë dhe ju bë kaq shumë gjyqi Samir Tahirit, saqë sot besoj unë nuk ka më ndikim në opinionin publik, edhe nëse Tahiri gjendet i pafajshëm nga prokuroria shqiptare, edhe nëse ai gjendet fajtor. Pra, e konsumuan kaq shumë çështën Tahiri, saqë sot ajo nuk ka më efekt në dur. Efekt në dur politik, po them. Pra, nuk besoj që çështja Tahiri, edhe nëse ai gjendet i pafajshëm dhe paktën sinjalet që un kam është se ai nuk ka prova, si shtatë e prokuroria italiane, nuk ka prova që të vërtetojnë gjithë këto hamendësira që ne kemi folur në studiot tona. Edhe nëse ai deli fajshëm, ama nuk është ndryshon diçka në ekuilibrin e votave në elektorat. Sa i përket çështjeve të tjera, çështja e Babales arriti një sukses. Dërguan vllajën e ministrit të Brendshëm në burg në Itali. Dhe unë mendoj që ky ishte suksesi i vërtet i atij skandali. Pra që një person i cili nuk kishte kryer burgun në Itali, e dërguan në Itali. Qëlloi që ai kishte themi tipar cilësor, ishte vllai i ministrit të Brendshëm në detyrë. Këtu opozita duhet ta kishte mbyllur betejën e saj. Vazhdimi i saj, le të themi kompromitimi i disa prej këtyre personazheve të përfshirë në këtë telenovel, le të themi e bëri çështjen në kufit e qesharakës. Pra një herë dilte një dëshmitar pro Geron Xhafa, një herë dilte kundër, pastaj ndryshonte mendjen prapë më pas. I uli kredibilitetin. E njëjta gjë ndodhi me çështjen e Xhesit. Pra i humbi kredibilitetin, pra dhe i humbi impaktin plus që ajo mund kishte në opinionin publik. Nëse çështja do kishte ndaluar deri aty, që ministri i Brendshëm u detyrua të dërgonte vllajën e tij në burg në Itali, edhe për çështjen e Xheselit që ishte çështja tjetër. E njëjta gjë. Pra u mor dhe u fry e pa bazuar në prova. Nëse do kishte prova do ishte rënë, nëse Taulan Balla do ishte i përfshirë në çështën në atë mënyrë si u denoncua. Faktet treguan spaku deri tani të kundërtën. Sigurisht është çështja e përgjimeve të Vangjush Dakos. Këtë do ta shikojmë si do shkojë. Mbetet realisht në rast se ajo dosje do të hapet dhe do nxjerrë çfarë do të nxjerrë prokuroria. Fakte të reja. Me thënë vërtetën, si e kam parë unë, nga ç'kam dëgjuar dhe nga përgjimet, dhe ç'kam dëgjuar edhe nga Dako, asnjëra nga palët për mua për momentin nuk ka argumenta bindse. As pala që thot ky është i përfshirë, as Dako që thot unë jam Superman. Të dy rastet argumentet kanë qenë jo bindse. Sokol, minutat e fundit për ngjarjen tjetër të bujshme të javës, ndonse duket tashmë se i takon arkivit të kohës është Bularati. Ashtu siç ndodhi, sidomos me ceremoninë mortore, polemikat e fundjavës ishin që
A ishte dinjitos qëndrimi i shtetit shqiptar? A ishte pozitë inferiore? Apo u bë mirë që u veprua duke toleruar që disa qindra shtetës të një shteti tjetër të hyjnë në territorin tënd dhe të lëshojnë parulla pa ju dridhur qerpiku anti-shqiptare, raciste etj. Unë do të marr një shembull të kundërt. Para një viti e pak kam qenë në Athinë. Ishte një ndeshje e wrestling e një sportistit njohur shqiptar, Florian Markut. Gara bëri në pallat sporti në qendër të Athinës. Ai përdeshte me një grek, i cili kishte ndeshjen e tij të fundit para se të tërhiqej nga sporti. Dhe Florian Marku, me thënë vërtetën, e zhdopi grekun. Kjo ngjalli reagime edhe tek tifozët. Tifozët grek filluan të shanin dhe ndërkohë doli që tifozët shqiptar ishin shumë më tepër se sa tifozët grek, nxorën gjithë flamën shqiptar dhe temi fitoria në thojza doli nga ringu, doli edhe tek skena, tek arena e sportit. Me thënë vërtetën, i gjendur në atë sallë duke parë ndeshjen, pata një moment ankthi, sepse ishim në Athinë, ishim në mes të Greqisë dhe kishte qindra flamuj shqiptar që valviteshin dhe një zemrim pothuajse në nota nacionaliste i tifozëve shqiptar, dhe unë pata ankthin se mos policia greke do të reagonte keq. Isha pothuajse në mes tyre. Në fakt nuk ndodhi ashtu. Pra, u lan shpërtheu entuziazmi i tifozëve shqiptar dhe unë nuk pash një reagim të policëve dhe të policisë greke kur ata dolën jashtë. Nuk mendoj që policia greke nuk kishte mundësi ta bënte këtë gjë, por nuk e bëri. E quajte të thjesht një animozitet, edhe me nota nacionaliste, por që lidhej me sportin. Mendoj që për mënyrën se si shkuan ngjarjet do kishte qenë një provokim një provokim i kërkuar me zor në rast se policia shqiptare do të kishte ndërhyrë dhe do të kishte penguar në ato momente të vështira për familjen e atij që është vrarë dhe për fshatin e Bularatit, kishte ndërhyrë dhe të kishte ndaluar çfarë? Të kishte ndaluar ata të shajnë shqiptarë. Ata janë grek që si janë në Shqipëri, si janë në Greqi, si janë në Amerikë, ata shqiptarët i shohin gjithmonë me përbuzje. Ajo çka unë pash dhe më bëri përshtypje, me thënë vërtetën nuk e prita, kontrollet e rrepta të policisë shqiptare, po dhe të asaj greke në kufi, njerëz që i pam gjithë me pamje, që ishte bluza, kontrolloheshin, i hapej çanta, njerëz që u ndaluan të futen në kufi me bluzat Vorjo e Pirit apo me sharje ndaj shqiptarëve. Do thotë ka pasi akord midis Tiranës dhe Athinës. Dhe në dalje ata njerëz që ishin futur ilegalisht dhe që tentuan për shkak të rrëmujës të kalonin nga pika e Kavis, u ndaluan nga autoritetet shqiptare. Pra, unë nuk shoh asgjë të tepruar as për mirë dhe as për keq në qëndrimin e autoriteteve shqiptare. Unë mendoj që e bën detyrën mirë, siç ndodhi edhe me ngjarjen pavarësisht fatkeqësisë që ajo krijoi pak ditë më parë në Bularat. Unë mendoj që autoritetet shqiptare, ndryshe nga çdo herë tjetër, kanë bërë detyrën e tyre pa marrë parasysh kombësinë e atyre që janë futur në territorin tonë. Pra, kush shkeli ligjin, u ndalua, u morë në pyetje. Të shash nuk përbën vepër penale. Të shash, kur ti shan në shtëpinë e tjetrit, turpi të mbetet ty që shan, jo ti që i ke hapur derën dhe e ke pranuar brenda. Mendoj që në një farë mënyre nuk po shkoj ta quaj me epitete dinjitoze, por ishte një sjellje korrekte e autoriteteve në menaxhimin e kësaj ngjarje, besoj në bashkëpunim të plotë me autoritetet greke. Sokol, faleminderit që ishe sonte në Kapital. Mos u largoni, vazhdojmë me pjesën e dytë.